trepshën me djetra miliona borgje dhe me probleme të shumëta strukturore të menajimit. Sa i përket grupeve, sigurisht që hetuesia do të hetoj këto, nuk është për neve që të identifikojmë, për neve është me rëndësi që të vendoset lichëmëria, për neve është me rëndësi që të mos jemi në situata, jo vetëm në trepqë, për është absurde në shekullin 21, të sulmohet fizikisht një ushtrujës i detyre si kryeshefit, sepse është hequr dikusht, nga dikush që është karkuar me bazë, mm -hmm. dhe i cili ka qenë gjithashtu ushtrujës detyre, të sulmohet nga i person dhe një grup persona të tjerë, sël i organizuar, dhe të sulmohet dikush pëse është emruar ushtrujës detyre. është absolutisht e papranueshme, presionet që janë bërë uh, individve të ndryshëm janë të papranueshme, uh, dhe ne sigurisht që uh, do të përkrahim institucionet përkace për të për vën uh, lichëmërin në masën që është brenda mandatit ton. Gjithashtu, me që e përmende trepqen, duat të teksoj edhe një gjë, edhe sot në kuvend unë grit, uh, një deputet bëri pyetje pëse uh, nuk ka uh, kryesheft të regut në trepqë, uh, se arsyeja përse ka dështuar konkursi i parë për krye shef për pozitë të regullët, është se shumë njerëz janë, të tësele kanë qenë të kualifikuar për këtë pozitë dhe do të mund të afitonin këtë pozitë, kanë qenë uh, nën presion, nën shantajë, kërcenime, për të mos aplikuar dhe nuk ka pasur kandidat të mjaftueshëm. Unë nuk e di nëse kjo është rasti, këtu e nësashe të me, unë nuk kam fakte për këtë, okay. mirë po për po e përmendi p sepse dua të inkurajoj të gjithë profesionistët e profesionistet të cilët për arsye të ndryshme duke përshirë dhe presionet që mund t'i kinë, që për këtu arsye të mës aplikojnë në pozita qoftë për kryeshef, shef, qoftë për borde, qoftë për zyrtar kryesor financiar e pozitat të tjera kyqe në ndërmarje, inkurajoj që të aplikojnë dhe jo vetëm të aplikojnë, po të gjitha rastet të raportojnë Uh, sigurisht ato që janë për polici, edhe në për polici, por edhe nëse mendojnë që ka qëfar do pa në proceset rekrutimit, të nga drejtohen direkt edhe neve në Ministrit e Ekonomisë, se jo ju... direkt, uh, sepse duham të trajtojmë uh, se cilin uh, rast të sigurohemi që proceset janë fer dhe transparente, ashtu si që kemi prentuar, Uh, dhe arsua është e thjeshtë që ne duham që këto ndërmarje publike të përparojnë. Ne duham që këto ndërmarje publike në vend që të jenë barë për shtetin, mm -hmm. si që fatë këtë si shumica prejtore janë, përshka këtë keqë përdorimeve që janë bërë, përshka këtë keqë përdorimeve në që janë bërë, uh, ne duham që ato të i shërbenjë qëtetarve, të kenë shërbime më të mira, dhe në vend se të jenë barë për ne, të nasjelin dividend në bugjetin e Kosovës, ashtu se edhe do të duhej të ishte. Do të duhe është dëshirore. Tash, uh, ajo ku du dalë është nëse po thoni